Kam kështu materialin tani ka ardhur koha për bisedën në studio. Do të ndalim tek një shfaqje e cila do të mbahet sot në teatrin Adriana në Ferizaj. Shfaqja do të jepet nga ora 19, e cila mban emrin Dasma e Kallajxhiut. Me mua në studio janë regjisorja Sevdije Ajeti, si dhe aktorja Valina Muçolli. Rëdhën premiera më herët, po tani do të ndalemi tek shfaqja e cila po vazhdon udhëtimin e saj. Detajet e tjera do të diskutojmë bashkë në studio. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, shfaqje. Qësh jeni? Mirë. A për tu të më uzu, varë se të ndalemi tek shfaqja? Qenë sincer, po. Aha. Me ju për ti e s'pa një tash do të pak ma herët e mu bu gati, janë do procedura, den. Sa mirë edhe përësit i dja, kërë më thiri, tha më në tha grima u vetë në shpe. Më s'na po probleme me më gjithë. E pas ke mbajt premtimin, shumë bukur. Pa tjetër. Edhe po jo, me knatësi ardhë, me knatësi shumë të madhe, kemi dashtë edhe ma herët me qenë. Po që sot, kisë me jeti sot. Po. Sonte jemi në Ferizaj, edhe ashtë do nga u lidhë shumë mirë, që me lajmrua dhe publikon me qenë të informon që shfaqja që shkon Ferizaj, kemi qenë të rritash përveç Prishtinës, natyresh më bej edhe më Podujev. Mos më foli shumë se të vërtetë. Kjo është projekti financuar nga Ministrisë së Kulturës, që e falenderoj ministrin. Edhe kur ka aplikuar edhe regjizora për projektin, e kemi shuar që kemi premtuar në gjitha qytetet e Kosovës edhe jashtë kufive, edhe sigurisht që po e marrim premtimin, edhe kemi me çuar gjithkaq. Desh tam janë bisedës ndryshe apo niset të shfaqja apo ndodhet. Jo, s'ka problem, jo. Këtë jemi. Në sa për ju se di është vështirë me uçiu harës, që orën zakonisht punta angazhime ta bëjnë pamundur që më uçiu. Po mbarsesht kur edhe e bën gjumin. Kështu që, jo, sot se kumë pas shtiri, po. Qas pak, sepse sot dhe kemi edhe shfaqen. Po. Kështu që ka qenë knatësi, faleminderit për ftesën, me qenë këtu në emision, edhe gjithë shikusit me informu, sidomos qytetarët e Ferizajt, se po. Sot e kemi shfaqen, kështu që është një knatësi, edhe më si po presim me fillu punën, dita e mirë në mëngjes shifet, kështu që... Po. Ka qenë knatësi. Krasë punës e pa me vrej vazhdimisht jeni edhe mike shumë të mira, kështu që funksiononi shumë mirë edhe kur është puna te këto projekte. Po, sigurisht, në kjo është projekti i dytë ime. Në fakt, kemi pas të plane më herët, për një periudhë kohore kur kom qenë në Tiranë, sigurisht se Sevdija ka punu në atë kohë, e kom pas pa mundën, edhe kur më dha rasti vitin e kaluar, kur më ftoi për shfaqjen në Sinfonia e Pasqyrë Nanta, që ka qenë projekti i vitit kaluar, një shfaqje që ne kam shumë për zemrën, ndër shfaqjet e mia më të dashura. Kemi punu, do të thonë, ajo ka qenë një raport, kjo është e dyta, dhe Sevdija është një regjizore fantastike. Është regjizore që një edhe mjeshtrinë e aktorit shumë mirë, sepse që vetë ka studiu për aktrim, fillimisht, pastaj për regji, e një mjeshtrinë e aktorit, e ka vizion të qartë për shfaqjen, e din ku pëton me të qu, edhe është, do të thonë, ta bën procesin shumë të lehtë. Shumë të lehtë dhe është knatësi shumë e madhe me punu, po tash është shumë natyrisht që na vëmë dikë të mira. Patjetër se kanë ja profesionin na lidh aq shumë me njëri tjetrin saqë harë profesionin dhe miqësia pastaj del në rend të parë. Po një aktor cili punon, cili ka një përkushtim punë, unë shumë jam e kënaqur edhe normal që me atë aktorun e vazhdoj me punu. Me Valinën kom punu, është hera e dytë, kom pas edhe aktor tjerë cili kom bërë 2-3 projekte. Po, ai që një e din që ka profesion, është profesion edhe duhet përkushtohet në këtë punë, se për ndryshti nuk mund është me pasë sukses. Shumë e vërtetë. Edhe Valina shumë e përkushtume, vetë se me shfaqen e parë që në kemi punu, kjo veç edhe shpërbly me si aktoria më e mirë në festivalin Preshe, që në ka punu, normal një punë cilja punohet edhe shpërblihet. Edhe ata aktorë cilët punojnë edhe janë korrekt, e marrin seriosisht këtë punë, unë me ata aktorë me zipres me punu. Po, ndalim pak tani tek shfaqja, tërkëm pak cilja është veçantia e kësaj, tërkova që po vazhdo në udhëtimi, për krejt ata ndërshka që s'kam pas mundësime, po jo vetëm për qytetarët e Ferizajt, sepse kam mundësi edhe nga gjithë Kosova që të shkojnë në teatrin Adriana dhe të shkojnë shfaqjen, kështu tërkëm pak detaje për tematikën ndërshka dhe shtjelimin. Po, shfaqja Dasma Kallajxhiut më të atësiku dhe këtë fillimesh, se kam një bashkëpunim shumë të mirë me aktorët që dhe po vazhdojmë edhe jep shfaqjen. Të lëqysh në fillim, kër kemi fillu me punu, kemi bisedu edhe kemi ra dakord që shfaqja me u prezentu. Kemi personaje që janë edhe aktorët që të lujnë këtë shfaqje, Kumri e Hoxha, Burim Koprani dhe Gramoz Malaj.
kemi tri personazhet, është tema është për martesën cila Sara, cilën e luan Valina, është ajo cila don të bëj kuror, sepse ndjehet një grua më respektuar, mund të them në shoqëri. Mirë po, aty ke hasim dy pengesa, cila është vjera e saj, cila për të nuk është diçka interesant pëse duhet bëj kuror, sepse dhe ajo apo të tjerët para saj nuk kanë bërë herë, sepse janë një familje e tillë sa lëvizin prej një veni në vend. Kemi Michael i cili nuk don me ja prish qefin nonës, se nona është e cila ka rrit, po ashtu dhe bashkëshortës, sepse është një interes, cila, po mos ishte ajo në jetesën do ta kishin pak shumë atë vështirë. Mandej kemi Priftin i cili heziton me i kurorzu për arsye të çmimit, cila për të është një çmim çesharak, ndërsa për këtë familje është një çmim jo të përballueshëm. Edhe kjo është krejt tema e kësaj, se a do të martohet Sara, a çka do të ndodhë, vetë ta shohim. Vetë të zhiet, s'po zbuloj më shumë Valinë, vështirë jetësimi i këtij personazhi? Jo, pjet nuk ka, duhet përkushtojmë, bëjmë nuk aqe në vështirë, kemi më rrimire dhe është ekip shumë i mirë. Sef da i tha dhe për këmëri e hoqë, më vërimin, këpranin, gramosen, me këpërimin dhe me gramosin ka qenë i rajime parë që këmë bashkëpënoj, janë dytë janë fantastik, dy kolegë shumë të mirë, shumë përkushtum tekste dhe tekste ka vijandin e vetë, se ajo është një komedi me një humor shumë femi. Shë komedi, me një këta komuniteti që ta dhe sef, dhe janë komunitet të cilë tjetojnë për i qesin qadrat, na i kemi po, në ta shqipashtë dhe në velipoj verës. Komunitet që dynë të mbini venin tjetër, edhe merën me punojnë anë të neqe. Jo, më thonë Kallajxhisin, Gjyrozin, Kallajitin. Edhe përse ta është Dasma e Kallajxhiut, komunitet, po këta nuk martohen se kitë jetën e kanë në rrugëve, në përbore, të kishave, në përfusha, në përkugjejnë, ben. Edhe, për mrena, ka një humor që shumë, më thonë, trafinumë. Po, për shumë edhe një promë një trailer të shfaqes, që diskutua pak më herë, që është publikuar edhe online, që i para prim pak shfaqes sonte. Po, po. Këtu është Sara me Michaelin. Po, a i të gjonë vetëm pak? Prift. Kjo është të trajtimi i shfaqes trajlisht. Sa e ka vështirësu pandemia, pak punën e juaj në teatr, kështu mundemi me... Sigurisht, na ka pezullu shumë. Biletin e nejë, se vitin e kalium patëm fatin që u hapën të torë, arrojtëm edhe shfaqen e vitit kalium, po e vështirë shumë. Nuk është asë pak e letë. Se teatrët e mbyllëna me kapacitetet kufizume edhe të publikot, dhe u dash me edhe prova të ushtynë që kemi pas me nëzirë dhe majrët për përshka këtë pandemisë që ishën mbyllëna teatrët. Ndikoj më të motivim? Jo, më paj, motivim, nështë ta kishim edhe motiv shumë se të pritë, edhe në kërë më nëzisë për atë mu hape ki një energji matë madhe, një motiv ma shumë, motivim nështë është ka ndiku shumë, po... Sigurisht, të i vesh kure den që rrethona që është kanë qenë, e nuk e kje let me aranzhu gjonat për me fillu, por ne kemi punu, e gjatë asaj kohë, sepse kanë qenë vetëm tre aktorë, po flasë për vitin e kalun, tre aktorë, edhe kemi punu, mund të them, nga njerë edhe online, nga njerë kemi jemi taku, po me një distancë, edhe gjatë kohës pandemis, ne veç e kemi punu shfaqen, edhe kur e në hapë, atëherë veç kemi startu me dhonë shfaqen. Nuk kemi ngell, nuk kemi ngec me prit kaloj pandemija, sepse kur nuk i dhjet, ca e mundej me zxatë dhe... Po, fatë mirësisht ishme vetëm tre aktorë dhe kemi pas ma letë. Po, këtë shfaqen si vjetë, po këtoj që tash është ma letë, pak e në letësu rrethonat edhe po punohet. Co nëse dhje pas Ferizajt ku? Të shojmë, të aranzhojmë njerë. Presim, të shofim, kemi plane, po shkojmë gradualisht. Këtë java që shkoj e patëm në Peje dhe Podujev. Tash të shohen për jave stashme, ose mujt tjetër, po besoj që edhe në Prishtin do të japim, pra për qëta ta cilet nuk kam pas mundësin premier, me arme, po. Besoj se kanë muknoa, që është një komedi e lezeqme, shumë e kuptushme. Nuk është e gjatë, që është më rëndësi. Është për publiku, shumë e gjatë. është një orë, edhe është shumë e lezeshme, është klasimi po këta aktorët, gjithë janë aktorët mirë, janë shumë bashkëpunus, janë shumë komunikus, ka një komunikim, tjash zakon shumë shfaqje.
një shfaqje shumë e natyrshme, ndaj ka ardhur prej aktorëve, kështu që besoj që publiku ka me u kënaqë, më ardhë dhe me pa. Pa tjetër. Valin, deshte diçka? Jo. Jo, vishtash nuk ju vjen puna publikut, që pja ohej që ma t'gajle, që nuk kanë me thonë një tjetit kërkryet. Kjo nuk ndodhë. Edhe a është t'gajle. Dhe dhe kanë me shiu, së është komedi. Okej. Okay. është komedi e lezeqme që munon më ardhë dhe më relaksu të aman më klaqë. Valin, këtë mund dalë të këti shka tjetër, shka kuj bashkëpunimi tonë që kemi me Kosherën. Pa. Publiku pati mundësime të pa atje dhe u dashëru në punën tënde atje dhe personazhet dhe luajtja jote. E bëri publikun për veti, kështu që një, ndoshta një përgjithsim të përvojës të ndati. Po, në është, më thonë, hera, me Altinin hera dytë, kemi shku mas që kemi qenë në Portugali ma herët, Altinin okay. Kemi të Kosherja, kemi shku të Kosherja. Unë e këmë pas një eksperiencë shumë të mirë, është një ekipë shumë mirë, me në në gjithë mirë. Po. Me Gzonën këtu jemi, Gzonën që kemi shoqë shumë mirë dhe bashkëpunëtore që kemi qenë edhe në shfaqje në Tiranë bashkë. Roli i presidentes Valin. Po, mirë ka shku. Mori shumë vëmendje sa që kemi qesh me lavë. Amba, në përgjithësi ju kemi qenë shumë mirë, ne kemi qenë e knaqë, që në dukë që pritë mirë, tash të bëgjirë. Ja, me shumë video dhe me shumë skeqeve interesante, eksperiencat e bëjnë vetën. A Valin po besaj dhe pasaj dhe forcohet puna e gjithë. Unë e kom pas, në fakt, në kësilloj spektakli, kjo është i dyte. Unë e kom pas eksperiencë shumë atë madhe në seriale. Okay. Shka të rritë është vakcinuar pak në Republikën e Kosovës. Ne nuk kemi shtetë e të ashtur që klonojmë mosha treta. Ne kemi vaksinuar atë sa i kemi. E shojme të pak rolin e vjosës, sepse së vërme në ikë. Por në psika që zdo që përshkonë si bas planifikime. Në fakt, zonja Vjosa, pamjet që janë transmituar kove të fundit të regojnë të kundër, të nuk e dinë se në ndimonë regjia me pamjet, po... Cilat pamjet janë këto, sës... Ja ku janë pamjet? Po... Po... Kjo... Po... Se kam idejnë ku pëndodhë kjo... Interesante, sësi e prite idejnë me pas rolin e Vjosës? Po, në dhe thënë drejtën jo, njerë e zitova pak. Pse? Altini të mëtej, unë se s'këm do shkur, asë nuk është në shien ta me preferencat e mija, pa më varsë që një mitoj shumë, edhe në shkollë, dhe që me puna i personajsh një uftë, nëse diçka problemi. Nuk e kom pas qef, nuk e kom qef në arë. Dhe që ta to, Vjosa, sigurisht që bëhat mirë, se nuk është pas figurë, dhe nuk është e letë me po Vjosan. Se Vjosa është shumë normale, është shumë zoj, nuk është person i skandaleve, ose që ka karakteristika seksume, për shambull, të shumë alet në po, se Ramo Sharedina në shkrimi një të, janë dhe, ma karakteristik, është shumë alet. Vjosa nuk është që shumë karakteristike, që ka karakteristika seksume. Po prapë se prapë me marë përgjësi me pas rolin, e presidentës i pas. Kemi diskutu me regjizorin Martinin, edhe Vjosën, dhe më thonë, masnej nuk hezitova, më e këmpo me qërë. Okej, edhe nëse t'ja për të mësia dhe njerë, mos hezito se përse ishte. Ishte fantastike. Angazhimet e juve veç krahas teatrit dhe shfaqjes, ndërsa zonja se vjemi fillu me ty, çfarë janë planet drejt fundit të këtij viti? Po, ne veç po ofrohemi, janë festat. Festat i kemi për fund vit, okay. Si i përpresëm me padurim, po ashtu edhe fëmijët edhe unë. Okej, okay, kjo është e rëndësishme. Është e rëndësishme për këtë vit, vetëse po përfundon se ky vit, edhe për vitin e ardhshëm po shpresojmë, kemi plane me punu. Edhe me zero raste, shpresojmë kështu dhe pandemia shkoi dhe drejt zhdukes vitin 2022. Me të vërtetë. Takimet që të valin e tretë që po thojnë, po vjen. Uroj që nuk vjen edhe uroj që edhe nëse vjen. Uroj, po. E kalojnë. Në Gjermani kam rrish vend. Po në Gjermani, në Francës, një skalim me raste. Në Gjermani, po përgatit. Dhe ta dim që mundet më ardhë. Po. Po shpresojmë që po, sa ma letë e kalojnë edhe nëse vjen ose nuk vjen e që. Unë tash në këtë periudh kemi filluar edhe në shfaqje në teatrin e Budujevës, është një tekst i ekurazhitit. Nus jam fes, që unë e kom punu para sa viteve në Tiranë, është me një koncept tjetër në regjizorial, që po e bënë regjizoria prej Shqipnisë e Ilma Dorezi. Jemi në proces provave, edhe aty përdojmë një atmosfere mirë, po shkanë mirë, ta shojmë, ta shë, sigurisht që do t'jemi bashkë fillim të zitorit, kër është edhe premjera që me bëha dhe promovimin të jo. Pa tjetër. Po se më në gjithë direkte, vini ju atje, ja bojmë të gjithë. Pa tjetër, jemi me vëmuartin dhe kulturën për gjithësi, pa hezitim. Unë i falendroj shumë që ishit studio. Falendiri dhe bitesh, pan, u knaqëm edhe pëse herët, po mirë.
edhe pse ku me disa mesazhe që bisedë kishin pas kanë bisedu. Tani kemi një material për punën, profesionin që sjell më shumë ti para në Kosovë. Çfarë po më intereson? Çfarë po intereson? Ka një mendim për ju, më kishin interesuar më pas. Cili mendoni që është profesori që sjell më shumë ti para në vendin ton? Arti si duket? Jo, asnjë fund. Ka qenë ndoshta arti fundi patjetësisht. Po shtaj entertainment atje në Skënderbeu. Cili mendoni që është profesor? Politika. Është pashmangshme. Zëla se vdje? Është pashmangshme. Politika. Okej, okay, përshojmë qëtarë, se qëfar, qëfar jam përgjigjë. Falim deri shumë. Falim deri të shmangshme. Cili profesion si jatë më shumë t'i para? Mësafiret e mi au përgjigjë, përshojmë se qëfar qëtarët kanë thënë.